tek çështja e rregullimit të hoteleve apo moteleve. Si janë të rregulluara, ku duhet të ndërtohen? Po shohim që në Kosovë ka kogja shumë në rritje sfera, sektori moteleve, por ka dhe ndërtime pran shtëpive të banimit. Në kuadër të ligjit të ri, është parapar edhe pjesë e rregullimit të standardizimit të sektorit hotelerisë. Dhe në kuadër të kësaj, një grup punus që është edhe pjesë edhe Unioni Turizmit Kosovës, një përfaqësuesi joni, bashkë me institucionet, jemi duke punuar tash për udhëzimin administrativ, për pjesën e sektorit të hotelerisë. Dhe në kuadër të këtij udhëzimi administrativ, do dalin të gjitha kushtet dhe kriteret për certifikimin dhe standardizimin e sektorit të hotelerisë. Kjo do të thotë që do të tregoj ku mund vendoset, ku nuk mund të vendoset, cilat janë kriteret për pjesën e yjeve, për të gjitha, pra janë të parapara dhe jemi duke punuar në pjesën e standardizimit. Për shkak se tash ligji i ri, kemi parapara shumë elemente që mendojmë që janë pozitive. E kemi për shembull edhe brendin e turizmit, që po besoj që brenda javës vetë do del një shpallje, një thirrje ndërkombëtare që ta krijojmë edhe brendin e turizmit. General, për gjithë Kosovën. General, po, për një brend për turizmin e Kosovës. Dhe këto janë elementet të cilat po jena mundu gjatë gjithë këtyre viteve dhe si Unioni i Turizmit të Kosovës që t'i shtymë për para dhe jem të lumë tërë që po. Motelive, qka do të shtyni jo si ide? A pritet që të vazhdojt të ndërtojnë pram shtëpive banimit? Absolutikisht jo. Absolutikisht jo. Të gjitha objektet hoteliere duhet të kenë të parapar edhe pozicionin, pra duhet të analizohet edhe pozicionin se ku mund dhe ku nuk mund të ndërtohet. Edhe tek në pjesët e qyteteve, por edhe jashtë qyteteve. Dhe unë po them që edhe Unioni ka një person i cili është në kuadër të grupit punus për udhëzimin administrativ edhe për sektorin e hotelerisë dhe po besoj që do t'japim kontributin ton me qëllim që të krijojmë kushte sa më të përshtatshme